kur kanë mbetur rreth 72 orë nga derbi i kryeqytetit, dalin në shitje biletat. Tirana dhe Partizani do të luajnë supersfidën e parë të këtij edicioni të vlefshme për javën e 6 të kategorisë superiore. Si skuadër pritse të kuq që organizojnë ndeshjen, kanë publikuar edhe çmimet e biletave. Për vetë interesin që ka sfida, çmimet e përgjithshme të biletave janë më të larta se në ndeshjet e zakonshme. Gjithsesi, klubi i kuq ka menduar që të ndihmojë atmosferën nga tifozërit ultras, duke bërë që biletat në tribunat pas portave, aty ku qëndrojnë grupimet e organizuara, të kushtojnë vetëm 500 lekë të reja. Ultras Guerrillës do të pozicionohen në tribunën veriore, ndërsa Tirana Fanatics në ato jugore. Me tribunat SV dhe W të dedikuara për tifozët bardhë dhe blu e gjithë pjesa tjetër e stadiumit do të jetë në dispozicion të mbështetësve të kuq. Në tribunën Karshi çmimet variojnë nga 1000 deri në 1500 lekë të reja, ndërkohë biletat në tribunën VIP janë normalisht më të kushtueshme, me çmimet e përcaktuara në 3000, 4000 dhe 5000 lekë të reja. Derbi ndërmjet Partizanit dhe Tiranës do të luhet këtë të shtunë në Arenën Kombëtare, duke nisur prej orës 20.